Komisioneri për zgjerim Oliver Varhei ka reaguar për shëmbjen e teatrit kombëtar dhe ka bërë thirrje që debati të jetë gjithëpërfshirës dhe papërplasje. Komisioneri Europian për zgjerimin Oliver Varhei deklaroi se debati mbi teatrin kombëtar në Shqipëri duhet të vijojë papërplasje dhe se autoriteti duhet të vijojë procesin nëpërmjet gjithëpërfshirjes. Komisioneri tha se kishte folur me kryeministrin Edi Rama dhe se nuk i takon Bruxellit t'i tregoj një vendi se çfarë teatri duhet të ndërtoj. Deklarata erdhi gjatë debatit me eurodeputetet e Komisionit të Jashtëm mbi situatën në marrëdhëniet me fqinjet e Bashkimit Evropian, i pyetur nga eurodeputeti Parlamentit Evropian Mikhail Gahler. Me që diskutojmë bashkë javën e shkuar për Ballkanin Perëndimor, shembja e teatrit kombëtar në Tiranë të dielën e mëngjes jep përshtypjen sikur qeveria në Tiranë do që të shembë edhe ambicien e saj për të punuar për së paku 15 pikat që duhen përmbushur për të nisur vërtet procesin e negociatave. Cili është komenti juaj për këtë? Në lidhje me shembjen e fundjavës në Tiranë që arriti të mbushë të dielën time, po, ka një debat që po vijon në vend, dhe po, ky debat arriti në një farë kulmit, ku ndërtesa u shemb. Unë fola gjithashtu në telefon me kryeministrin e Shqipërisë, diskutuam për nevojën e të pasurit të një qasje më të koordinuar në kuptimin që skenat të tilla të më njanohen, por unë e kuptoj gjithashtu se i takon se cilit vend të vendos mbi teatrin e tij kombëtar. Pa ju treguar neve se çfarë lloj teatri duhet të ndërtojnë. Kjo të bëhet në një mënyrë papërplasje si dhe që gjithëpërfshirja e shoqërisë të garantohet gjatë procesit. Ajo që është kyçe është që kjo të bëhet në një mënyrë papërplasje si dhe që gjithëpërfshirja e shoqërisë të garantohet gjatë procesit dhe mendoj se me këtë të fundit ram dakord së bashku me kryeministren.